Në 2011, Blerta Basholli rrugëthon në Krushën e Madhe, së bashku me aktoren Ylka Gashin, ku takojnë për herë të parë Farie Hotën, zonjën nga e cila është bazuar dhe filmi Zjoj. 10 vite më vonë shfaqet në ekran të madh ky produksion filmik, që e çoi emrin e Blerta Basholli dhe të gjithë stafit të dedikuar në Oscars. Por rrugëtimi i Blertës ka nisur shumë herët, si asistente regjisore në New York, aty ku ka kryer edhe studimet e larta, e më pas si skenariste, producente dhe prodhuese filmave të saj të parë me metrazh të shkurtër. Filmi debutues Zjoj, titulluar në anglisht Hive, i publikuar në shkurt të vitit 2021, ka arritur suksese të mëdha duke thyer rekordet e Sundance Festival dhe ka bërë histori duke hyrë në listën e ngushtë të nominimeve të Oscars. Por pas gati 2 vitesh nga publikimi i filmit, interesi mbetet konstant te shikuesi i ekranit të madh, duke mbushur sallat e kinemave në çdo datë transmetimi. Si ndihet Blerta kur rishfaq filmin në Shqipëri e Kosovë, e teksa kujton punën gati 10 vjeçare me historinë e zonjës Farie Hoti. Tirana gjithmonë knatësi me ardhe dhe kur nuk shfaqet filmi, e lërëm kur shfaqim vepra tona. Sonte ke komplet sala e mbushun, diskutimi ke shumë i mirë, në faku knaqa me pyetjet e publikus. Filmi po bën vitin e ti të dytë së shpejti. Është një krenari e madhe për ty, apo jo, Zjoj? Po, është e vërtet, se normalisht kur shfaqet për më shumë se, si që po thoni dhe juni, më shumë se një vit e gjysmë, gati dy, ne është e pritshme që dhe publiku me qenë ma pak, në Shqipëri ka qenë edhe në kinema, shfaq edhe njëherë në Tulla Center, kështu që unë thonë të nuk prita me pas shumë njerës për të qenë sinqertë. Kam shumë se ty duhet e është parë filmin pa fund herë, apo jo? Cila është marrëdhënia jote me Zjojnë sot? A i kthehesh, a i rishikon, a i shenë ndosha me këmbërshtrimet të tjera, a ke ndosha vërejtet të tjera për ty, për Blertën si regjizore, për Blertën si skenariste? Në fakt, po, vërejtje gjej gjithmonë në film. Janë disa momente në që më pengojnë gjithmonë që sare, shto thëmë, se këtë ose shë. Është ashtë është ndryshe, po me tonë të drejtën ka koqë se këmë pa. Se, u patë po qashtë shumë prej momente që u lansu, sidomos 2021, qashtë shumë herë këmë pa. Sa që sepse është për mua dhe është ndërë me ullë me publikun dhe me përjetu bashkë me ta filmin. Blerta si shikuese, si një e dashuruar pas kinematografisë, a do të mendon të njëherë se në ditët e sotme do nxirrte një produksion të tillë si Zjoj, që bëri kaq shumë buj, mori kaq shumë nominime, kaq shumë çmime dhe vërtet ka një rëndësi për kinematografinë shqiptare në tërsi? Po, faktikisht normal që na gjithmonë shpresojmë prej momentit kur edhe kom fillu me studiu për film, a normalisht gjithmonë shpresën e ki që filmat me deportu dhe me u pa për i publikut, se në fund fundit ka dhe shumë filmat tjerë zakonshëm që nuk ka rrinë mi marë qmimet dhe ajo nuk do të thot që ata filma nuk janë të mirë, mirë po kur i merë disa qmime, mandeje dhe publiku interesohet ma shumë dhe filmi a rrinë një numër matë matë, publikut në përkrejt botën, kështu që për mu gjithmonë kam shpresu mirë, po të njëjtën kohë jam mundu mos me u preokupu shumë me atë çështje, e sidomos gjatë punës në filmin Zjoj, sepse kam pas frikën që nëse mendoj shumë në festivale, në çmime, në suksesin e filmit, nuk kam e bë shërbimin që pritet prej me ndaj këtij projekti. Kështu që jam mundu që në rregull ose unë mundu që ky film plasohet në një audiencë të gjerë, unë duhet ta bëj punën tash. Fazën e skenarit, pasaj fazën e pregaditjeve, pasaj në gjerim dhe post-produksion. Jetuar në të tashmën. Dhe jë mundu maksimalisht me jetu në tashmën edhe me punu për atë sa di dhe mundëm mësë me lonë kur gjo prej meje që me thonë vas një kohë atë kisha punu ma shumë ishtë dalë filmi ma i mirë ose kisha pas ma shumë sukses. Në një pik të rrugëtimit tënde, kemë nduar në njerë që Blerta ndoshta nuk sjodhe rrugën e duhur, ndoshta do ishte më mirë kishe zjedhru diçka tjetër? U mendoj që në shumë momente kom menduar ashtu, prej momentit kur kom filluar me u marr film kam pas shumë faza në jetë kur kom menduar që ndoshta kom gabu pse e kom zgjedhë këtë profesion. Jo pse nuk e kom dashur, se gjithmonë e kom dashur, e kom zgjedhë me shumë dashni. Unë qenë e mirë edhe matematikën, fizikë, kështu që se cili për me krejt familja kanë pritë që kom me shku në fakultet teknik, ose në Kosovë i thojmë elektro, edhe në fakti kom dërzu dokumentat edhe në elektro dhe në regjit filmit, që nëse s'pranon a këto me shku atje, o pranova në regjit filmit, edhe vazhdova. Normalisht që është e fështirë
në Kosovë, fillimisht kur kam studiu, unë nuk ka pas filma gjatë. Kanë bërë film një regjisor në vjetë dhe ata kryesisht kanë qenë regjisor që veç kanë pas emër dhe kanë qenë gjenerata me matë vjetë, profesora tonë kanë bërë film, po gjenerata të reja nuk kanë bërë filma gjatë. Shushon e kom kry fakultetin e arteve në Prishtinë me mendimin që kur s'ka me mujtë me bërë film gjatë. Qasi për shtypje kom pas, sepse ka qenë situata e tillë, qendra kinematografike nuk ka pas funde, kështu që ka qenë shumë për mu, s'kom besu. Çfarë do thot për ty të ulesh dhe të bësh procesin për para se të dalësh në shesh gjerim dhe njëkohësisht si e ndimon Blerta skenaristja Blertën regjizore? A është detyrimisht një marrëdhënie ndime apo ndoshta në një farë pike mund të shkaktojë edhe problematikat e veta? Po, punojnë shumë mirë ato dyja, bashkë punojnë shumë mirë. Në fakt, ashtë po e përmenë, po më duken si mi pasë ka njerë edhe dy personalitete. Unë kom punu shumë në filma, kom punu si asistente regjisë, kështë më pëlqenë shumë faza e produksionit, më pëlqenë shumë. Jëm, që aty jëmë në element, që thojmë në Kosovë, jëmë në momentet mija matë mira, sepse më pëlqenë gjirimi, më pëlqenë shërë gjirimi. Ka njerë kom faza kur kom nevoj me nëhajtë vetë, edhe nuk më pengon hiq me nejt veç vetë, kështu që pisa e skenarit ma përmbush qatë pisë. Me mendu, mas pari me ndëgju vetën, me hullumtu brenda vetës, me gërmu brenda vetës për ndjenja caktu me cila tani duhet me i reflektu në karakterit e ndryshme në skenar, mu që ajo më ndihmon shumë, më pëlqen shumë, për vete knaqëm të dyja fazat, se menoj që e përmbushin njëna tjetërën. Një kohë shumë e gjatë me Zjojnë, duke punuar me Zjojnë shumë vite, duke u përpjekur për t'i dhënë formën. Ti e ke ndjerë veten duke u harruar në rrjedhën e viteve që kalojnë, teksa ke pasur në dorë edhe Zjojnë për ta punuar, për ta nxjerrë materialin final. Po, tash, në film, une ka momente ndryshme kur mendojnë që u harrova, ose kur nuk mendojnë, po kur lodhësh, faktikisht. Dhe kemi pas momente tila shumë herë, në fazë skenarit kur je vetë edhe endes ke fillu as ki producent as kur gjo dhe nuk e din që ka e të bo as është tem që ka me i pëlqy t'i kuj. Mande edhe kërë këmë gjithë producentin bashkarisht, kemi kërku funde dhe ajo është një proces që nuk është në fakt në natyrën time shumë as nuk është që më pëlqen ajo proces i promovimit të projektit. Mirë po, në anën tjetër, për këtë arsye, është shumë e rëndësishme zgjidhni temë që të pëlqen edhe që me të vërtetë don, sepse e ki fazën e skenarit, e ki fazën e promovimit të skenarit për me ngrit fondet, e ki fazën e gjirimit, mande edhe në fazën e post-produksionit, kemi pas vështirësi, kemi ndru montazherin, erdhi pandemia, ka pas shumë momente, kampanja për Oscars, na ka përfshi mues producentin Yll Uka në mënyrë intenzive, punë që s'ishim fund tonë atë heq, e deri në atë fazën e mu s'kisha as pikën e energjisë. A ishte edhe nominimi në shortlistin e Oscarit pikërisht edhe kjo përfundimi, fundi i lumtur, kam përshtypjen se edhe kjo ishte momenti që më ndjeve edhe më tepër realizuar? Momenti kur e kuptum që kemi hyrë në listën ngushtë, normalisht ka qenë një moment shumë me rëndësi për neve, për Kosovën, sepse ka shtete që qojnë prej viteve, shtetet Balkani që qojnë filma prej viteve të 90-a dhe asnjëherë s'kanë mri me hi në listë të ngushtë, kurse ne me kaq pak vite sa prodhojmë filma, Kosova është futë në 15 filmat më të mirë në botë në mesin e 93 filmave. Mes artistëve të Kosovës ka vërtet shumë potencial. Ne shohim çdo vit regjisor të rinj, aktor të rinj, jo të tërimisht të rinj, po edhe të vjetët të cilët bëjnë pjesë e filmave ndoshta jashtë territoreve të Kosovës e të Shqipërisë. Duke se në Kosovë gjëmon arti i mirë, gjëmon artistët e mirë, ata që duan vërtet të bëjnë gjërat mira dhe që ja dalin në fund të ditës. Apo jo, Blerta, e shef edhe ti këtë gjë?
Unë mendoj që ka potencial edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Në Kosova e ka një të mirë, e thashtë dhe ma herë, që janë motivu njerëzit me punu. Unë personalisht për vete kam qene motivu me pavarësisht që nuk e kom ditë a kom e pasë sukses a jo filmi, edhe varësisht që a quajmë sukses tash, po të pak të nuk pa për një publikut madhë për çka për mu ka qenë knatësi. Mirë po, unë jam motivu e inspiru për shumë kolegeve e kolegve të mi cilët kanë bo filma një vjetë ose dy ose tri para meje edhe kom pa që qenë ka mundur me bo me këto pak financa, me bo një film nëse punon shumë, me bo një film të mirë dhe ma ndenë do shtë atyrë këmë po asë ma letë me bo dhe kjo menoj që është me rëndësi me bo në se cilë në shtetë sepse të regjime ka vetëm edhe ka njërës kreativ që dojnë këtë punë dhe dojnë me punu po që duhet me i stimulu me u dhonë mundësia me të regu vetën sepse kur del një rasë që filmi deportan film bërësi tjerë kanë me u motivu se e shohin mundësin nuk e shohin mundësin më ndi jashtë ashtetit nuk e shohin mundësin në Evropë ose në Amerikë ose ku dhe di unë me në shtetë ku ju pëlqen kinematografia po e shohin që një kolegë ose një kolege që ka jetë tu qoftë në Kosovë ose Shqipëri me kushtet njëta, me financat njëta po më rrinë me bo diqka kur mundet ajo sa ajo mundet me dhonë vetëm nëse punoj. Në këtë film vajzat e Shqipërisë, vajzat e Kosovës e ndjejnë kam përshmjet të dhejnë i farpike e kanë ndjerë vetën si faria. Jo, në nivellet që faria ka përjetuar, por kam patur situata ku e kanë ndjerë vetën si faria. Po ti Blerta e kanë ndjerë du njerë vetën si ajo? Po, e kom di shumë herë, unë jem lindë në Prishtinë, nuk kom pas në Dalesa as për qka studioj, se zakonisht në artë prindrisë kanë qef me studiu fëmijit, kanë qef mjekësi, arkitektur, ku da di une. Po, unë në familje e kom dentistin, farmacistën, inxinjerën e fundit, mirë, shko në artë, në regulli. Në fakt, babi u gëzu shumë që kom shku në regjit filmit, sepse për kundër faktit që nuk ka qenë në artist me profesion, ka fotografu dhe pikturon shumë bukur, unë e s'kam lidhje me pikturë, se nuk di asë një vime, po është gëzu shumë që një fëmijë po merët me artë, që në atë aspekt e kom pasë në bështetjen, po mbi gjitha prap jem rritë në aspektin që ti e gru, ke mu bo nanë, dush me bo qëto, ose dush me bo gjarë, nuk është se kom pasë regula strikte, po pritëshmërit e shoshnis kanë qenë të tila. Qëfarë, qësh posilësh në rrugë, ose qësh nuk është qikëm të gjuqë, atë shumë mirë, po ato të ndikojnë nëse cilin person qësh e percepton vetën dhe qësh pretë që tjertë kanë me pritëshmërit e tjerve, ty të ndikojnë me perceptu vetën, mas pare, ma ndje dhe shoshni. Kështu që edhe për mu në plot momente, jem disë i fahria, kom pritë më s'pon para gjikojnë kështu, jo, a ka me mujtë me rritë fni si nane, une regjisore, kështu që i kom pas, nuk është se më kanë ndalë, po me gjithat i kinë koke dhe shpesher, me ndonë për to, po në Kosovë për fatë mirë ka dhe shumë gra regjisore që janë tjerë zakonshme shumë të mirë ashtu që unë për vetë në profesion nuk është të kom përjetu në i para gjykim në herë për fakti që jam gru mirë po prapë mendoj që ju mendoj, por jetojmë në një shoqëni patriarkale dhe mendoj që kemi ende punë për me ndryshu. Cilat janë planet e tua për 2023, Blerta? Cilat janë planet që të paraprin? Tashmë u bën një vit, po bën dy vite që filmi ka dalë, normalisht ti ke marrë kontën dhe ke punuar, ja zakonishëm edhe pas daljes filmit, po ke marrë edhe kontën dhe për ta shijuar gjithë suksesin. E tashmë qëfar të pretë në vijim? Po, unë jam të i zhvillu dy projekte për momentin. Do me tha nuk ka pasë pushim. Shpresoj që në fund të 2023-tës ose në fillim të 2024-tës me u fut në gjerim në filmin e radhës, cili do prej skenareve që financohet i pari. Kështu që jam të punu vazhdimisht, kam shumë ide. Normalisht rrugëtimi i filmit zgjojim ka inspiru dhe ma shumë për me vazhdu. Kështu që jam shumë e lumtur për momentin ku gjendem, jam të shujt skenarin, jam vetë, kështu që jam në atë fazën ku po përjetoj skenarin, kështu që me zi po pres me përfundu fillimisht skenarin cili është i bazuar në Kosovë dhe është kogja shumë i bazuar në jetën temë dhe shumë personal, kështu që pak pe kom edhe vështirë me u balafaqu me shumë situata, po njëtën ku dhe jam të mësu shumë për vetën.
Një qinërët kom thonë, që ka do që të bëjshë ti, e rokë krejt familjen.